Skandal. 12 gardianët grek që rahun për vdekje në burg Ilia Karelin ja hedhin paq. 5 vite pas vrasjes së të burgosurit shqiptar Ilia Kareli, ku drejtkume nga 12 gardianët e burgut, Këshilli Disiplinor i Ministrisë së Drejtësisë vendosi shkarkimin e tyre. Sipas medias greke, 12 gardianët që akuzohen se dhunuan për vdekje Ilia Kareli në mars të 2014-s, e kishin bërë këtë veprim në shenjë hakmarrje ndaj vrasjes së gardianit Jorgos Tsironis. Kujtojmë se më 13 tetor të vitit 2016, gjykata e Selanikut vendosi nga 5 deri në 7 vjet burg për të 12 gardianët, të cilët u shpallën fajtor për vdekjen e të burgosurit shqiptar Ilia Kareli, i cili la frymën e fundit nga burgu Nagrita në mars të vitit 2014. Përfundimisht gjykata vendosi t'i dënonte ata si fajtor, duke i pezulluar përkohësisht 6 muaj nga detyra e tyre si gardian.